Adrola Dushi lejon fjalorin banal në sy të djalit të saj të vogël. E cilësuar si femra më e bukur shqiptare, Adrola Dushi përgjithsisht ka tërhequr vëmendjen me bukurinë e saj magjepsëse. Mirë po sot, modelja nuk ka lënë një figurë të mirë, pasi në një video të postuar në Instagram, teksa ndodhet në makinë me një mik të saj, ai përdor fjalor banal ndërsa troi ishte bashkë me ta. Fjalor banal. Dëgjohet të thot personi, ndërsa Adrola qesh pasi ai është i acaruar. Ndërsa troi ndodhet në sediljen e pasme, por modelja dhe miku i saj me siguri kanë haruar që kanë trojin me vete, kur kanë përdorur këto fjalë.